Nina Eva, lind pyetja. E, ziheni ju të dyja ndonjëherë si zihemi ne e tjerat me motrën apo jo, se më duket nuk ziheni kurrë? Respekt, jeni shumë të mira të dyja. Faleminderit shumë në radhë të parë. Faleminderit. E, nuk zihemi, është e vërteta. E, s'kemi se të ndajmë. Jo, i kemi ndarë që në fillim. Edhe nuk zihemi me njëra tjetrën, do me thënë që jemi Jemi shumë të dashura si motra. Po, kjo është e vërteta. Po. E, çfarë tjetër? Këto, nuk e di, s'kemi ndonjë gjë tjetër për të thënë. Kur ishim të vogla në fakt ziheshim, po tani jo. Tani jo, kur jemi të mëdha. Po. Tani kemi vënë mend. E, po. Po duhemi shumë. Duhemi shumë. Kështu që thoni. Tini mirë, ciao. Ciao. Ama jo të rorë, gu, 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 gu. Çfarë të flas një sekondë? Do flasësh ti, po ç'do thosh, je do rri të pres. Po gjithë një bi mua. Di nuk zihemi, nuk zihemi. Edhe dhe nuk zihemi. Ku kumjaç? Ku kumjaç ke se më prishon. A se pas ka mbyllur. Ha? Nuk zihemi, jemi të dashura. Motra. Mbyllë tani shtrikë.